Banda e pusit të mezinit sot në bankën e të akuzuarve. Shpëtim Muka, Lulzim Kaja, Ervis Zanaj, të akuzuar për vrasje, krijim të bandave të armatosura dhe kryerit të krimeve, janë përballur sot në seancën gjyqësore me prokurorin Rahim Gjanaj dhe gjyqtarin e qështjes Artan Zeneli. Shpëtim Muka akuzohet nga prokurori Gjana për vrasjen e 5 fëmijëve rom në pranverën e vitit të kaluar në fshatin Levan, për vrasjen e shtetasve Gëzim Veliu, Ardian Gjini, të dy policëve Valter Harizaj dhe Simon Pekaj, si dhe të taksistit Faik Droka. Ndërsa dy të tjerët akuzohen për bashkëpunim me Shpëtim Mukën në disa prej vrasjeve të mosipërme. Avokati mbrojtës i Lulzim Kajës tha se klienti i tij nuk ka lidhje me akuzën dhe të akuzuarit e tjerë. Pasi ai që ka bashkëpunuar është Lulzim Haliraj, i cili është person tjetër, për këtë ai akuzoi prokurorinë e Vlorës pasi kanë gatruar generalitetet e këtyre personave. Pas dorëzimit të certifikatës së lindjes së Lulzim Kajës, gjyqtari Artan Zeneli ftoi për dëshmuar dëshmitarët e thirrur nga akuza. Por dy dëshmitarët e vetëm që u paraqitën nuk dhanë asnjë përgjigje pasi sipas tyre nuk ninin asnjë detaj mbi fajet e akuzuarve. Pas kësaj, drejtuesi i seancës gjyqësore Zeneli vendosi sjellën me forcë të disa dëshmitarëve të tjerë, të cilët janë dhe dëshmitar okular. Gjyqtari Zeneli më pas shtyu procesin gjyqësor në një ditë tjetër, pa caktuar një datë konkrete.